Çfarë është ndodhur atje? Mami, falë. Mami, mamiu. Mami, mamiu. Mami, mamia është mami, mamia. Mami, mamiu. Mami, mamiu. Albano. Urdhre. Është prishur fotografi. Ka 3-4 ditë, nuk e di ke vënë re apo jo. Ke pasur. Po, kemi vënë, s'ka dritë. E bra. Ju kam sjell teknikun më të mirë në qytet. Vetëm s'ka ditë mbani ra çorape brenda se ka. Çka ke sjell më teknikun? Teknikun e frigoriferave më të mirë që kemi, që gjeta. Është teknik ky frigorifer, është si Ronaldinho. Po po po, driblon lavatriçe dhe frigorifer e keni aty doja sjell tani. Po hajë. Questo. Questo se na spune. Stine, bëj si tekniku i frigoriferit. Kui në fakt të kanë ardhur dritat më të hundës dhe ti do vetëm mersir. Ua Niku. Ua teknik. Ky spunon me ramon ska dritë apo? What? Wow, wow. Të pas telefonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Juli. Qa problemi keni këtu i ramon? Ky është tekniku me njësë në botë. Si jeni teknik? Ky është kalot jërë, si mjë si jeni. Jeni si jeni, qa problemi keni këtu të shi? Qi ka teknik me pusë verda? Po. E me qa apet kushe? Dhe qartë. Zoti teknik. Ku jeni ma? Mi se erdo bobi, bobërve të bobërve të teknikut. Si orda. Na është prish frigoriferi gjanë. Na i regulosh që i këtu betë, vaj. Për lekës është problem, sa duash ti? A jesh prish? Prit e prit, po si ty lekje, na kemi frigoriferin pa qështë. Pikërish, a jesh prish? Pikërish, a jesh prish? Tregoni pa ku është banja dhe një ta morin veshje. Jo, jo, stop, nuk është bloku banja, është prish frigoriferin. O, jo, mund tekniku e një ju të shi. Apo, të duhet një këshu me palar. Dhe gjo vajnë, lese është teknik njëshe. Albano, ti më bështetë qdo veprim të teknikut. A i është tekniku me njëshe, a i sa vjenë, sa e shikonë, mua më puston si kryesë. Hajtë më. Albano, a i sigur që është teknik kësë të njërë? Diska e tilë, diska e tilë. Ore, është super teknik, po të themë. Këtu është banja, tempull i shpiston. Me në gjyrt verdh qeka. Êshtë dhëndi kujtimeve të mija. Tani, më tregoni pak, do rregullohet me sekonda i figurive, më tregoj që ku është kaseta automatit, lutem. A e kemi banjo? Pinakaja, to është e minara automatit, ja jo aty në cepë. Aja aty, tani. Kur t'ju them unë, e dini vetëm. E dish teknik është, kuj më pushton mua si kryes. A jeni gati më? Jo, nuk po dizet kjo, jo! Gati! Na, teknik, bajsi teknik. Regull! O, Albano! Regull mo! Prish e gjysh me... O, vlaj! Prish e gjysh me në shpis, o vlaj! Qetsovë më, qetsovë, pa mëra. A u regullu figurifer? U regullu nesht! U prish shpia! Shiko tani. Ti tjetër se aji s'me ka vesh, nuk kuptosh këmë atë shokun tonë. Vete, mund të kuptojni, vete mua më pushton disi kryesla, s'ka pahe. Dishka e tilë, shko pak e dritët, bëjmë një test vogël, se di una, jam unë tekniku, e ku shok të tekniku. O vaj, a i sigur që po e bërë mirë këtë punë? Qetsomë, ki durim që do vi do të pushtoj dhe ty. Albani, kur të themë unë treka për dibra shkuga një ato. Një sekundë! Urdhërot që a themë falë? Kur të themë unë tre di bashkosh bashkë. Bashkë këto? Po pa. Oke, mos më zuko rendi teknik. Ja, më zbot la farë, ja më tekniko e jeti tani. Po e di unë e di. Ti maj figuriferin. Ti figuriferin po presë mundes drita. Ti maj figuriferin. Gati? Gati. 5-6, jebi. Po ase 3. Po 2 e 3 për 6 për tani. Ha, mirë, okej, në regull. Hiqi ka dorë ato! Hiqi ka dorë ato! Mjafton! Me hiqi figa, me hiqi figa, me hiqi figa! Nimoj më shokun tonë! Nimoj më shokun tonë! Ake, e! Dritat i pasën i përsmarit, dyshën i zëtë bërë! Qelë, fushën në malit, pjo dashni! Një sekon! Dritat i pasën i përsmarit, ke vujtë nga ramatizma? E, kam vujtë unë një qikë! Është ka kalove klasën. Po mua më zuri korendi apo më duk mua teknik? Jo, më vëlla, s'bo dha fare. Jo, jo. Nuk të zuri, po ishte një u bëre dy. O vllai, vllai. Frigoriferi vazhdon të jetë në errësir dhe përveç frigoriferit tre çeku shtëpis. Sot s'na nuk na duan drita, s'na duan fare. Më fal, një sekondë teknike, 2 sekonda të lutem. Mos kemi bër gabim që si dham të pisë këta pospin nuk rregullojnë gjë valla këta teknikët. Ka shumë drejt, ka shumë drejt. A do të pish? Sigur ta dia, sigur. Nuk rrugullohet frigoriferi, po s'pim një gjobër, qa i një? Do pim që pishim kamë të pim. I presim njëzit jo apo se presim? I presim njëzit. Hajde, urdhëro zotri. Keni më drita për të fikë? Ullu. Shiko tani. Urdhëro. Se mduket se se bëm mja testin, pasaj të vazhdojmë me pi. Paha? Edhe jerë, ta bëjmë dhe i test vogër. Mirë. Albano.
Tani të rrugullojmë të dyja bashkë. Dërgohme, çdo gjë që ka korrent. Me një lëvizje të rrugullojmë të dyja bashkë. Gati? Ja, i sekundë. Do pris një sinjalin tim, kur do themë... Do rrugullosh frigoriferin, isha u lajshë. Normalisht, normalisht, frigoriferin gjitha. Ja se pa e mbajur këtu poshtë! Edhe frigoriferin gjitha. Oke, okay, hëndize. Gati, bo! Gati! A jeni aty? Po, këtu jemi, ku do mbytemi, jepi! Qa pati, mo? Qa pati, mo? O të hongër të mortja! Na dojgjën e për slovë burë dhe jo! Ajo mund tekniku a ku shok të ozja, i sekund. O, ti qeke jo teknik, po ti qeke piknik e la. I sekund, i sekund. Hajde pima një kok. I sekund, i sekund, e, e. E kemi njës pa kesh, e kemi njës pa kesh. Qëna duhet në drita të kefonit dhe bur? Hajde pima një gjo. Afroj që ka të kukur. Rrugullojmë situatën. Juli, hajde pima një kok me tekniku. Po, dare gjo në bush, hajde pim. Ata bush. Okej. Për qenë këtë celulari i që ka bler Juli. E kujtë është këtë celulari? I Juli, te ka bler të ri. Op, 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 o, qënë? Jo, të është këtë? O, qënë, pëse, qënë, qënë? Për që doni të celulari... E, o, o! Celulari, gjonat elektronike, ju bëjnë domë gjomu, gjomu. Në bëjnë e gjomë e pinje të sistemë, më të shpegojnë në vash a vash. Plako! Ka unë si, plako, më qesu, plako, këtu. Shiko, kene vej për dashniti, plako, ma e të dorën, ja? Duke shumë i tensionuar. Jo më sa vi tensionuar, na ke. Jo më shumë me celularin. Po na ke prish gjithë gjysmën e shtëpisë, po vaj. Relaksoj, unë jam në gjomë, po ja pa ti bëj unë. Po të bëj ti. Po lënë celularin tën prapo. Nuk duhet, nuk duhet fare. Mo qet prapo këtu. Gabim, gabim. Zoti teknik. Zoti teknik. Ai ke bërë reklam mirë për mukti ajo. Mi kam bër, mi se na erdhën në shtëpi dhe desha të të them. Na i ndritë shtëpi. Atëherë, sa duhet. Urdhë Albano. Faleminderit. Mi se erdhë teknik se ti e di që nuk mjafton bari. Ashtu, kjo është gota e parë. As pjetë në lëvizje që marrë. Albano dhe Juli, festoni me doli. Dhe po të them vetëm një gjë që atil, ti më pushton mua si kries, komplet. Diçka e tillë, diçka e tillë. Gëzuar, mirë se erdhe. Dhe rrofshi na nxive shpinë. Për drita, pa mëra. Me eks kjo? Me eks, me eks. Me eks, pleba. Me eks, me eks, me eks. Me eks im ka vdekur s'ka, po kam lidur me i kohë tjetër tash. Dorë t'ju mbush edhe nga i tjetër? Nuk e ke pirë me eks ti, zot një jote. Pjesë e shemir, pjesë e shemir. Nuk shef mi, nuk shef mi. Pjesë e ka bërë dajuaj për syriaj. Pjesë e shemir. Që ka mirë, që ka mirë. A shumë mirë. Që ka bëmë vë. E ka zi 16 herë. Bëmë më vë që ka. Dë gjo, na bëdhe nga i tjetër me ustajt. Mbusha një ustajt, që ustajt të pimi. Dë gjo, ustajt. Që ka e fort, nuk e që do në të gjithë. Pas 2 orësh në ersir. Pas 2 orësh pime ustajt. Frigoriferin e pasin i bukur. Ajde të... Mas keni arru në njëri mrena. Pime moj me te këni kone. Opa la, opa. Ule mere njërën. Mere njërën. Mere njërën. Prit të marrë njërën. Do të kemi në mesjet. Jo, prit. Priti i dashur teknik se që i do të puti qik... Jam i papam, jam i papam, ka thonë shoku jo. Që marr një qik drit, se kuj në i futi, në abo një rësirë. Jam nota 10 të plak, jam nota 10. Hajde more, quno... Që për qënë? Hajde more... Që për qënë? Që për qënë kjo plak? Hajde ty. I se kopë se nuk e shof. Që ka më dojnë? Që ka më dojnë? Pse qatë djerë? Aj, dhe ta djerë kemë rakive! Qëtësorë, jo, qëtësorë! Nuk është tequila, plak. O, rakiv. Qaka, qaka, a do shpojt ullush, i sekundë të të të... Gjë, tregoj vlajtë tonë, qa... Si jo puna, pritë dhe fërë të majë mua bitë. Këzua. Këtë më zitë më plak. Hapi u shëshnis. Po gjajo, për se... Ele Juli të të puthi në bal. Mua ke 25 vjetë që më pushton si kryesis më letë më puthë shqia. Një shka e ti, po ishte dërtim pa leje situata. Mua më pushton si kryes. Ta di shë komplet. Alvaro. Ha? Je kot. A di pëse të thash? Në thuaj dy fjallë, në thuaj në i domi. A di pëse të thash? Kot. A mund të mbaj, a mund të mbaj një fjallim? Ma djetër. Ashu. Po qaj të më bëjtë atë bërë? Një fjallim. I dashur teknik.
I dashur Albano. Ajt për dritat. Po e ngrej këtë doli. Për kë? Për mu. Mirë. Gëzuar. E kemi ngrit. E keni ngrit. Gëzuar. Ta bëjmë ndryshe pak, siç bën. Po edhe un, prit edhe un. Po ta pi edhe un oçuna. Po më shpejt e buzon me eks, nuk ka vazhdo fort. Si do? Dale mos e kapë un, ka vjen mua. A bëni dhe papa ti ta pi dhe un. Tregu mua ishka, do të bëj. A, ju jeni të pjedhur, të pjedhur. Këto mos mani kështu gjonë ashtu, se s'na duhet. Me lejoni, me gjeni me teknikun, për ty kam shumë respekt se më... Edhe unë kam respekt për mu. Ke shpia kujt keni ardhur? Më vaj një sekundë, jemi të shpia jonë, o teknik, të lutem. Ke shpia kujt keni ardhur? Për ty kam shumë respekt se më pushton si kryes. Për ty kam shumë respekt, kam shok, kam vlat, kam mikt, kam nënt, kam bab. Më lejoni të them dhe unë dy fjalë, se s'folja fare. Ti thuash. Në rregull. Më duket se ke folë gjithkohës, më duket. Desha të them. Bajaro gaio ora e gara go kash o kongë papame i sekon o kongë papame e çeri ishte kjo tekst për zotin kjo është himni mongolis po është shumë prekës është shumë prekës për zotin është thot ecin kuaj të lëndin pinuin në shatërvan oh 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 është shumë e bukur më prek mua në shpirt ja mbas kësaj e dyta që pëlqen më shumë është ky që më pushton si krijes ti pas ke me kursim pin o plak. Ha. E paskën me kursim pijen taj, shiko. Po. Ti më duket se s'ke mush fare gota. O plak, ma tregu ku është shisha se. Jo, më ke shisha. Jo, më ku është shisha. Jo, mos e shkoj let marrni shisha mamë aty. Uiski ne shoku, keni ne. Po kemi më aty ke. Ha bon bur me atë letë që të mori ju uiski të pim. O ti ke keni uiski. Ke uiski atje poshtë. Kjo? Poshtë, poshtë. Po ja po ke mbrapa aty. Merr uiski aty poshtë. Aty merr atë shishën. E uiski. Gin tonic, vodka, bullën, pra, uiski. Ua, ua, ej, ej. Ua, cun, na me këto shishën, ti se s'ka dalë na mi mira, man. Qa kere me plak, qa kere? O, plak. Shket japim ne 24 pik, mos ulo. Nuk na deo, nuk na deo, jo. Mjafton, mjafton. Nesni falemderit.